15 vit me radh, organizata INFO organizon shkollën e aktivizmit, e cila është një mundësi për të rinjtë e Kosovës, përmes së cilës synohet që këta të rinjtë të jenë të përgatitur dhe të gatshëm për tregun e punës, si dhe të jenë aktiv në ofrimin e zgjidhjeve për problemet e shoqërisë. Shkolla në Mitrovicë do të mbahet për gjatë muajit nëntor, ku pjesëmarrësit për çdo fundjavë do të kenë mundësi të zhvillojnë oritë e tyre në këto module. Aftësimi për treg të punës dhe informimi të rinjeve për bursa, shkrimi dhe menaxhimi i projekteve, të drejtat e njerëzit me fokus lirit fetare dhe barazinë gjinore. Aftësimi për argumentim dhe komunikim masiv. Afati për aplikim në shkollën aktivizmit në Mitrovicë fillon në 17 tetor 2015 dhe zgjat deri më 31 tetor 2015. Të drejtë aplikimi kanë të rinjtë nga 15 deri 22 vjeç nga regioni i Mitrovicës. Të përzgjedhurit do të lajmërohen më datën 4 nëntor. Bëu pjesë aktive e shoqërisë.